qëra shkeljem, diku me frikë, diku pa frikë, po gjitha ne është karën. Po ne duhet me largu frikën. Kjo është. Mirë do jetë. Mirë do jetë se duhet të ndimojmë. Se po trim gjithë kohës, vetëm frikë, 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 atëherë çka kuptimi ka? Nuk ka asnjë kuptim. Nuk ka asnjë kuptim për jetën e përditshme, për kalamajt, për veten tonë. Është e përditshme. Dhe edhe nga ratim mendoj nga herë që nuk ka lidhje fare, nuk kemi një forcë, ka ishtë të fortë për balja. Ne duhet që të kemi forcë. Por ne duhet jemi të fortë edhe gjithë bashkë. Sa nga të vojnë nga gjobisin, kanë gjobit 500.000 lek pa një jave në kotë në kotë. Si gjobit e tjetër, vjen për copën e buksme, po një vjet tjetër gjobit. Po për qatë gjobiti? Po e avdhe këto, më tha, ka le tha një klem të rrugës duke hecëta, pa kupon të atimormi, ta shko ka për s'jel ma këto. Nuk e s'jel i fare klendin, e hel i firme në vetë, tu tak, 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 e ma vuni ata gjobën edhe iku. Qa thua? Po, e vërtet ash. Po të pak të në bis 20 milion me punima. Dhe plesës dhe ta qaj kokën bëjt bëjt qatë. Jo, me të qatë. Këtë duhe, vëtë sa. Falemderit. Dhe ju të kene përkarën e ju, se pas patën përkarën nga ju. Të plot, 100%. Më shumë se ndo njëherë. Inshallah. Më shumë se gjithë herë. Të siguroj. Rosh, gjithë mirat. Ka ra puna apo jo? Puna zero. Puna zero. Po kjo se njerëzit nuk blejnë apo se janë taksat më të larta? Kjo jo në varë në ndërtimi. Jo varë në ndërtimi. Puna zero. Po si arrin e manë? Që të bëjmë? Në apdishëm, jo në apdishëm. Pse? Me drejt, me kupona, me gjitha dhe kur vje funit, jo s'leo e tu, jo s'leo e tatu. Ne vam 15 vjet që ja japim ti shtetit gjitha taksat edhe po gjumojemi gjithmonë. Si me shkollë, si me atë, si me këtë, me sjeni me asë një nuk nejtër, mua me interesuj kratë e mi që kume këtës gjithë ditër. Shtë po shumë të ajë, ja me shkollë, hajtë një vitë kratë që ka një vitë, një së këndërë e kratë një vitë. Vërtej, po vërtej, që ka në Shiko, ne urojmë që juve mos t'ju e nritas taksat dhe mos ju e t'ull biznesi, po e vërteta si është? Vërteta ne të shi kemi vite që punojmë dhe puna në ka shumë. Kjo është e vërteta. Taksat i pagujmë, gjitha i bëjmë, puna ka ra. Shumë keqë është. Shumë keqë? Ka ra puna apo e keni prej taksave? Taksa, gjitha bashkë. Ato shikoni, më që në këshën cilë një ledur nga bashkë, taksat i shumë të shumë. Pa menaxhosh. Pa rrishme nuk. Fare. Si unë me vegla puna, si kjo me veshja. Të rrish gjithë ditë? Juve ju kap taksat a bilës? Po, më kap. Do e ngushtosh. Do e ngushtosh dhe ato. Qa sensi ka kjo? Për juve? Ne shtu që kemi tonë në këta këtu. Dhe unë sa kemë time, e krahason dot në vite si është situata? E u, s'ka lidhje fare tash. Tani thjesht mbijetojmë ne, nuk është se kemi. Tani çfarë ti do bëj? Jo, do duhet bëjmë. Faleminderit. Faleminderit që vjen. Jemi në një tas i grupit. Si jeni mirë? Ju jeni si? Si jeni çem? Ju do dalim ato tak me gabonë. Ja 15.000. Do bëhet 150.000 ose nga 1.500. Në 15.000 i bje 10 pish. 10 pish, pa shumë. Nuk e dalin dhe. O do falimentoj, o do që të bëjnë që. Ska dojnë. Po puna ka rapë të cishtë? Në pyrë, këtë pysë është përëmë. Po, ku do, ku pyrë të karë?